Mirëmëngjes, ju që na ndiqni varet e televizionit Ora, jemi në emisionin Kafsho, në televizionin Ora, si çdo mëngjes për të demonstruar recetën e ditës. Jemi sot pa Ronaldon, i angazhuar në një detyrë tjetër. Do jem vetëm dhe sot do sjell një recetë kineze me larmi ngjyrash. Është një pul me perime dhe do të jetë edhe një salcë kineze që do t'i japë atë shijen aziatike. Atëherë përbërësit janë llojshmëria e specave: kuq, portokall të verdh, ca bishta qepe, speci djeks, misër, filiz misri apo misër i vogël, kërpudha të veçanta, brokoli, karrot, qepa si zakonisht, që është në çdo recetë. Atëherë për të filluar këtë recetë, unë do filloj me qepën, rreth 2 lugë vaj, sa të më nxehet tigani, do marinoj mishin. Kam zgjedhur 2 trasha kofshe, i kam lënë lëkurën, pra i kam hapur për të marë marinimin që do të bëj të ashti me pak salsoje, rreth 1 lukë salsoje, piperi i bardhë dhe kryp, që është në çdo marinim, pak vaj. Unë kam zgjedhur për t'i dhënë edhe shijen aziatike, erëzën me 5 yje, 5 star. Anvisat mund t'a lënë vetëm me piperin. Dhe rreth 1 lugë nisështë. Dhe do t'a lënë të marinohet, deri sa të bëhet gati pjesa e parë e perimeve. Po kërcet vaj. Okej. Kam ngrir një qep, gjithashtu kam edhe 2 kokë qepe të njom. I kam hedhur, bishtat i kam ruajtur për më vonë. Trash, qepa jo hollë. Kaloj në të tiganin e shesht. Për të shëqëruar këtë recet, unë kam zirë një mix makaronash nudel kineze, që duan pak në zbutur gërda. Edhe me krep janë mirë. Gjatë kohës që më skuqet qepa, unë do bëj edhe përgatitje tjera. Dhe ta ullë pak nxehtësinë, që se kam asroni sot që të ndimoj të bëjnë i përzirje të letë. Okej. Karotën, dhe të presë në fetat holla. Një karotë dhe të mjaftë. Dhe shtoj të parën karotën, me që është më e fort. Të gjithë perimet do bëjnë al dente, shu që nuk do t'i bëjmë si zakonisht, që bëjmë qepën transparente, që zbutet. Në gjatë sa kohë, do presë edhe spesin e kuq në rrypa, pra gjithë spesat të t'i presë në rrypa, spesin e verdhë, një të njëjtën gjë,
shtoj pak buljon vetëm për të zbutur karotën. Kam gati pak buljon këtu. Spesin e verdh. Një dhe një. Pak piper. Dhe spesin e verdh. Spesin e kolor, verdh, kuq dhe ngjyrë portokall. Besoj se duket kolori i këtyre specave që japin një jeshi tiganit, apo jo? Ha moj. Perimeve do t'i shtojmë pak salcë perimesh, që është me bazë salcë soje. Rreth 2-3 lukë dhe këtu do zbuten me ka unë kapaku. Këtëm pak kryp dhe hurdat. Zakonisht urdha hidhet në fillim, por unë s'dua që urdha të më shkrihet dhe dua që të pëlqejë të gjithashtu speci ndjeks bashkë me urdhat. I kam hequr pjesën e farave, kështu që nuk është shumë ndjekës. Ke perimet. Përthuj se janë al dente perimet. Do t'i kalojmë ke pjastra tjetër dhe do mërëmi pak me brokolin, pak vaj liri. Kalojmë brokolin fillimisht me shumë pak urdhër pluhur. Pak piper edhe pak kryp. Shtojmë gjysmën një lukë gjalpë. Që brokoli të zbutet, dhe dështojmë pak buljon. Pra nuk do të bëjmë atë metodën në zirje. Do përgjysmoj misrat, i kam pak të gjatë kohës që brokoli nxehet.
Okej. Ndërkohë, makaronat do t'i kalojmë si thash, kam dy lloj makaronash noodles. Gjithsesi, në momentin që do përzihen me salsën, ato do shpëndahen, janë kanë kaluar ndoshta zirin, janë të makarona noodles që bëhen për 3 minuta. Okay. Të shtojmë edhe misrin. Shumë pak e ndyrë dhe një të kavërdisur në të letë dhe e sa misri është i butë. Brokullin e dua të thuaj se al dente, ndoshta do dhe shumë pak. Bukur. Gjinxhefill, jam më kot e la gjinxhefillin në fund se duhet ta pres shumë hollë dhe duhet ta ndij atë gjinxhefillin pothuajse të gjallë. Rreth një lugë jelle. Shtoj dhe kërpudat, kam këto, kam zjedhur kërpudat si filize, kërpudat e vogla, një të kavërdisur kundërmon era gjinxhefillit. Shtojmë edhe pak gjalpë dhe shumë pak vaj ulliri. Ndërkohë që zbutet brokoli, misri, filizat e misrit, unë do ndërtoj salsën. Për salsën, unë kam hedhur 3 lugë gjelle me salsoje dhe 2 lugë gjelle me salës ketchup. Do t'i shtoj 2 lugë gjelle mjaltë. Dhe të përzi, pak piper të bardhë, shumë pak piper të zi, të bluar të freskët, e kjo i shton aromën. Tu do të shtojmë pak buljon dhe 2 lugë jelle. Më duhet. E, si kemi arruat shprejën e me, ina që ina, i bimi e nga kina. Pak uj.
ke një seshtja, pra kam një lukë një seshte për të trashur salcën, edhe rreth një lukë gjelle me ujë. Do t'i edhe salcës. Kjo do bëj atë salcën kremoze. Te besoj se brokoli është mirë, shumë mirë. Mirë se është i butë, se si bëhet fjalë, gjingjerfili është gjysëm i shkirë, por aroma gjithatë këto do shkojnë bashkë. Këtu do vesh salcën. Ndërkohë do të bëj gati edhe këtë tavën për të skuqur pulën. Do nxjerr salcën. Të shkrij 100% edhe mjalti. Do shoh edhe për kryp se mjalti më bën goxha të ëmbël, kështu që sheqeri dhe krypa kur bashkohen japin një shije perfekte për shijen time. Atëherë salca. Salca është bërë ashtu si që dua dhe unë, e trash. Bukur. Gjithë masa të shkoj ke perimet dhe makaronat kineze noodles. Në vënd të edhe vaj, o dhe salcoje. Pak vaj dhe këtë gjalpin e mbetur. Dhe ndërko, dua që të pres edhe bishtët e qepës, që janë i api një shije fantastike në fund fare, aromën e prerës që kërë pritet qepa, lëshojnë të asidin, dhe si zakonisht të gatimit azjetike janë si shëqëruse në vënd majdanozit. Në gjithë edhe majdanoz kemi me shumic. Shme qenë ka. Atere me pjesën e lëkurës poshtë jo më kote, kam lënë lëkurën. Përfundojmë me këtë qepët dhe desha të them që Ronaldo së më duhet fare sot. Do asot vetë do kërdisem. Pak kripi malaje që e lash pak mangut në marinim.
Okej. Gjatë kohës që më skuqet trasha e kofshës, mishi pulës, më bëj edhe përzirjen përfundimtare. Po thuj se kemi ardhur fundi, në fund të emisionit, vetëm është pula. Skuqet pula dhe do jemi në bango prov. Sot do të them vetes së sa mirë ke gatuar. Thaj buri. Dini me bo një qare t'jo? Tere, pullet do marri në kone vetë. Ma dje, aji marinimi piperi. Wow, wow, wow. Ky piper i zi ma bëri. Kishte një aromë. Me ishte se kam Ronaldo se do përdiste që më njitë është Covidin. Okej, të gjatë me vaj. Ja edhe më si për mishit pullës. Kishtë marri sa më shumë aromë, me gjithë se aroma e erëzës me pesyje është ajo që mbi zotronë. Sara, ka me në mësimë në tje? Ku bëhet lufta, po? Në skuqe dhe në dy ekrat. Lëm dhe ndoshta 2-3 minuta. Besoj se do i vi edhe orari ati burit që vjen zdo dit në 11, eh? I vjen orare e ditë? Sa gjatë morim? Do pres një sot për të përvuar që t'jem brënda. Mjalti të dhe një shqirë fantastike. Një super kombinim mjalt me salë soje dhe me erëzat me pesyje. Do tjetë një nga marinimet më të mira. Në tjetër, të bëjmë një super pjatë.
lëmë të relaksohet pak. Bëjmë një pastrim drejtori për të shërbyer pjatën, që unë e kam bërë gati. Dhe një të shpjarë duarave që duhet për arsye se më ngjisin nga nuk e di ku kapa pak mjaltë të salsoj. Okej. Okay. Atëherë rreth 1 minutë do ta lë pulën të relaksohet dhe e fiksohen derisa të dëlqoj pula atë në lagështirën. Okej. Okay. Kur zdo, zdo. Ska më roni këtu. Se më roni që ku bëja, do thash e theme. Kurse vetëm, thash e theme të snuk, nuk shkoj. Bukur. Atere, besoj se ula është relaksuar, unë do kaloj ke kjo trasa. Po, fillimisht, më thonë që të shkoj në publicitet dhe rikthehemi shumë shpejt ku unë do të përfundoj këtë pjatë. Atëherë shikojmë së shpejti. Atëherë ja ku jemi përsëri në kafsho. Unë më duhet e kam lënë rreth 5 minuta, dhe sa neve ishim në publicitet. Atëherë, një gjunaf për këtë yndyrën. Është mjalt me salt soje. Fillimisht, unë duhet të pres pulën. Dhe të jajsh këtë lëkurën. Se s'më pëlqen, e bëri lëkura punën e vetë. Gjithashtu dhe këtë tjetra. Si shtash, të për një pjatë gogja të bolshme me makaronat nyllus me perime. Brokoli do t'i vi sikuror. Gjithashtu dhe pjesa e mishit ulës. Në mes. Bukur. Tërë qepa për zbukurim. Dhe salca e sojës në fund fare.
kishim gojja salc. Por kjo është si që shija mbi tort. Është një super produkt që jep një shije fantastike. Atëherë besoj se regjia do të ketë gati edhe ingredientet për të bërë këtë recetë, që unë do të shpjegoj një-një. Kjo është pjata për sot, një pul e marinuar me salcë kineze dhe me perime. Atëherë për bërësit janë rreth 200 gram brokoli, vetëm kokat, një karrot, misër konservë, siç e shpjegova është i misër i vogël që është filiz. Kërpudhat, çfarë do lloj visa disponojnë, një specë të kuq të verdhë jeshil, tre specat që unë shpjegova. Kemi vaj për skuqje dhe me pak gjalp, hurdhra me shumicë, rreth 5 thelpish shtova unë sot, gingerfili do të tillet siç e përmenda nga pjesa rreth 4-5 minutave fundit, jo që gingerfili të bëhet ujë. Qepa njom, që ne kishim e përdorëm dhe kokat dhe bishtat. Salca perimeve është një salcë... është kjo këtu, është një salcë që unë zakonisht nuk e gjej këtu këto supermarketet tona, por shumë kollaj mund të zëvënsohet me salcë soje. Atëherë kishim për marinimin e pulës, kishim pak salcë soje, piper të bardhë. Okej, salca perimeve kemi rreth 60 ml o 4 luk gjelle me buljon pule, nisështë me pak ujë, pra gjysëm luk e gjelle nisështë me një luk gjelle ujë për të bërë trashin. Salcë soje, rreth 3 luk gjelle, mjaltë, rreth 2 luk gjelle, salca ketchup dhe piper i zi i bluar bashkë me kripën e kuqe, Himalaja. Kjo, si që përmënda, shkon në trashet dhe fillon të zijej, dersa bëhet kremoze. Ndërsa për marinimin e mishit pulës, unë përdora kripën, piperin, në vajën e lirit, në pak njësështë, salcën e sojës dhe erëzat 5 star, apo erëzat me 5 yje, që është një erëz krejt e veçantë. Amisat mund përdorin erëzën All Spice gjithashtu, është si piperi zi, ndoshta 2 fishi i kokrës piperit normal, gjendet në supermarketet tona dhe lihet për 10-15 minuta për të marrë gjithë ato ingredientët. Ndërsa përsa i përket pluhurit 5 star, është diçka veçantë që baza është ylli anis, star anis, që është ajo erza tipike që jep atë aromën e këndshme aziatike. Unë besoj se ja kemi arritur qëllimit edhe sot. Unë pa ndihmën e Ronaldo sot, që më lanë në vetmi, u mundova të sjell një salcë krejt, një pjatë krejt të thjeshtë me pulë dhe perime dhe makarona noodles. Atëre, do shikojmë nesër që ne do të gatuojmë për 14 shkurtin, do bëjmë një mbërësirë dhe një salat me fruta. Pak sa të veçantë, deri nesër, mirupafshim.